kam ardhur me diçka për ty. Për mua. Ja, jemi surprizë e sekret. Po. Hapet të ta shpjegoj se çfarë është. Wow. Se ka një histori, më e bukur është historia se sa kjo që do marrësh ti. Unë kurioze, të falenderoj shumë, falenderoj për ide, nuk e di çfarë është. Aha. Është një gjë që përdorej masivisht në tim. Nga zonjat, nga zonjushat, nga burrat, nga dhe është një rash, rash tipike, është tipike kineze. Sa e bukur, sa e bukur. Është tipike kineze. Po. Edhe është mëndafshë, është mëndafshë, është mëndafshë, do ta hap tani. Do ta hap sepse do të të shpjegoj dhe mënyrën se si bëhet fresk se nga ka bëj shumë mënyra si e bën. Se ti mund ta bësh kështu, po jo. Duhet të bërë një çik me elegancë. Dhe arsyeja pse ta kam sjell. Je kurioze se është iniciativa ime. E mora autorsinë. E mora jo. Domethënë ka kaq bukur dhe kaq elegante kur e sheh. E jashtëzakonshme, ëh, çfarë elegante. Edhe është shumëvisur një lloj nga të dyja ana. Ju falenderoj. Atere, shumë shumë. Princes, ke dëgjuar historinë pse mbriti këtu? Je kurioze? Sigurisht. Mbasi vizitua murin kinez, po pinim një kafe tek një nga ato restorantet, edhe shofu në largësi një zonjë, mosha jote, diku ke 40 vjeç. Edhe çka? Po 40 vjeç. Jo, okay. Po pas keni kujtuar, më kanë thënë ajo. Edhe po bënte fresk me shumë elegancë. Dhe kishte konstruktin tënd, sigurisht kineze. I them Laurës, shikoj thash sa i ngjan Rudinës. Ua. Prit, kthej kokën kjo me nuk më duket ta. Unë ndej dash këtu thashore kjo. Ua, më pas keni kujtuar për atje. Edhe po, i thash po ju më po shikoj në forma ndej këtij. E mirë, për nuk e zgjati, a u tha në shijet e tua. Prit. E mua më fiksua. Kaq bukur mënyra si thash do ti marr një Rudinës. Vetëm falë asaj zonje që e bënde me shumë elegancë. Dhe thash, po e blej një, do t'ja bëj dhuratë, surprizë. Duhet bërë kështu një si. Ja. Po të do t'a uzosh në gjitha dimensionës. Po. Do me dhe në presë, se ti me në presë e vogël, po jo në presë, sa të duash, fantasie, për verën tjetër, e pas kam të sigur. Kjo se vera tjetër, do jetë në zesë, kjo e si vjetë, do kesh më frikë nga temperatura. Po kjo është për darka më shumë, se faqë elegante, sa në një darka, për ta marrë me vete, gjithmonë. Me këtu fusani më shkonë. Të shkonë jashtë më shkonë. Gjam pak si kimono të fusani më sot, që kam kombinuar perfekt. Super, me gjithë se kimonoja në fakt është japoneze, por edhe ti ke një me veshje tradicionale. Kam bërë një photoshooting me veshje tradicionale kineze. Me veshje tradicionale kineze? A kjo quhet hanfu në Mosgaboj? Po, kishte një emër që po. Hanfu? Ja, këto veshje tipike. Po, fillimisht shikoja shumë vajza dhe gra që ecnin rrugëve të këtyre qyteteve të vogla, që pak a shumë ngjanin pak Venecias. Po. Edhe nuk arrija t'i kuptoja dot sepse ishin veshur kështu, mendoja që ishin nga fshatrat përreth. Kur arrita të kuptoj që aty kishte dyqane, që njerëzit shkonin, merrnin këto veshje tradicionale dhe pozonin për të pasur kujtime nga jo vetëm nga zona ku ishin, se ishin si çfarë që vinë në Shqipëri, po, eksakt, po, hajfu. Po, mes na po tjerë më. Eksakt njësoj. E njëjta gjë, po. E njëjta gjë dhe ishte një nga gjërat më të zakonshme për të bërë. Erdhi një moment që më mësua syri dhe i thash Rezaret, uaj, thash sikur të bëj unë ca foto kështu, sepse s'do ndihem kur dot kineze apo aziatike. Pa u kompletuar dhe ishte një nga eksperiencat më të bukura për të hyrë në thelb kulturës aty vendit. Shumë e bukur. Besoj ke marrë edhe për vetë Erashk. Apo po, patjetër. Ah, ja kjo është. Po, po, po. Realisht po pëlqen shumë. Absolutisht. Shumë e bukur. Absolutisht. Shumë elegante. Shiko, është simboli, është simboli, është simboli kinezës. Normalisht, ne shikojmë atje, po. Zonja, zonjusha, gratë ngritura.